I dënojmë me forcë, shpresojmë që autorët të dalin para drejtësisë dhe presim që të gjitha forcat politike të bashkohen për ta mbështetur këtë synim. Ky është reagimi i ambasadës amerikane dhe delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë në lidhje me shpërthimet e ndodhura në kryeqytet. Në deklaratën për mediat, thuhet se ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dënon me forcë përdorimin e eksplozivëve në sulme të veçuara sot në Tiranë. Përdorimi i dhunës, si mjet kanosi edhe trusnie, është një akt burracak që minon demokracinë dhe nuk ka vend në Shqipërinë sotme. Ambasada e Shteteve të Bashkuara është krenare të vazhdojë mbështetjen e saj afatgjatë për Ministrinë e Brendshme, policinë dhe të tjera shërbimet të sigurisë të Shqipërisë në luftën kundër krimit të organizuar, trafikut të narkotikëve dhe korrupsionit, përfundon reagimi i ambasadës amerikane. Edhe delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri shprehet i tronditur nga shpërthimet e sotme dhe i dënon ato pa rezerva. Bashkimi Evropian nënvizon mbështetjen e fuqishme për forcimin e shtetit ligjor pa kompromis. Ne presim sjellje dhe ligjërat të përgjeshme nga të gjithë ata që marrin pjesë në jetën publike, sidomos për çështjet e shtetit ligjor, në funksion të interesave kombëtare të Shqipërisë, thuhet në reagimin për mediat. Prezenca OSBE-s në Shqipëri dënon fuqishëm të gjitha aktet e dhunës, duke u bërë thirrje të gjitha forcave politike të shmangin politizimin e sulmeve dhe të japin autoriteteve përkatëse hapësirën për të jetuar plotësisht dhe për të identifikuar dhe vënë para drejtësisë përgjegjësit.